cabine. Ce te dești atât? Unë po ulva ti ofert, ti je mki në onën e djathtë. Në të majtën mos djeshtë me thonë. Në onën e djathtë mki, mu mki në të dy onë. Jam Yllka Berisha nga Prizreni, jam e verbër, pi thot s'jo desha. Ndë gjo thonë, deshtë me të regu që në rast të reziku, ne kemi edhe oksigen, dhe me thonë për fmit vëzhe. U këthy zonja tha. Jo, jo tha, nuk ka nevoj, tha se une e ushej, tha kështu me tomën, me qofta, nuk ka nevoj. Kjo është një gjyrë ari. Bravo. Është një gjyrë shumë e bukur. Është shumë e bukur. Po e vizatoj për ndyshe një vazot bukur. Një vazot bukur. Metodën dhe më thonë me brush. Në me balon. Përdori me balon. Hala këto se këmë po kur me balon. Je mirë okej? Po. Sigurt? Sigurt. 3, 2, 1 publik me do të rëkitje. Eftojmë në skenë me do ato këtje tuja normalisht. Mike! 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 Gjithë qka që përboj është për ty. A moti s'fotin me nërsu. A je single, a je dashërum, a je i flirtum me nakona. Shumë i pëlqim për i vajzë, a vje. Qka të thujnë ma shumë, ma shumë të kështu atëm? Zonën të angë, që apo zinë. Zonës hatë, pihet. Lidhja jo të më heshme me Era i Strejti. Era i Strejti? Erën. Larë kam qef, thjesht me bu muzikë shqip, për shqiptarë, për qëta që më kuptojnë. E di gjuhën mirë. Qatë mjaftojnë, besaj, qatë mjaftojnë. Cili pi juve më nëni shpejt asnjoni. E bëni ma mirë asnjoni, ma gangsta asnjoni. Ska kele me libere se cilin pëtune kele threbele du vëllu më në bikë. Dhe pira ju po mani kene qato që kene bine në repit e kene il. Rapapa, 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 biti të hina kung fu. Unë jëm pro fe repit të ki nevoj me mësu. Shkur e presim dashnin të ma biti, a kina i? Shti. E kënoj qitë pjesë. Hajde, okej. Zemrën da fala e kësaj bote. Se kena mujt në dë me shkëllqy bashk. A mu ti e zgje dhe gurin hube diaman. Pa këtu kia, s'gobët po hec, shka hin edhe. Mohamed Bajomi, i njoftur si meti.